kam tapi origjinale. Unë, domethënë, brez mas brezi, ne jetojmë aty. Pa dalë asnjë ditë nga shtëpia. Brezi pestë, djali i djalit. Mashallah. Dhe tani, nëpër media, nëpër kështu, si të gjithë, fjalët e parafolësve, po, siç i morëm këto njoftime, e gjitha, e gjitha. Unë nuk kam vetëm certifikatën përfundimtare, çdo veprim i kam bërë me hipotekën, me bashkinë, me të gjitha, nuk kam marrë zgjidhje. Kam shku dhe në hipotekë, jam me gjyq personal, unë do deri në frymën e fundit do ta çoj këtë çështje. Sepse cënohen, cënohen padrejtësisht, padrejtësisht. Në gjithë ato që janë bo, janë bo padrejt fare, pa njoftim, pa asnjë gjë. Tashi, ne kërkoj, unë personalisht, si gjithë tjerët kërkoj mos prishjen, të rishikohet projekti. Edhe mbrapa pastaj dëmshpërblimet që janë qesharake e gjitha gjitha gjitha. Si ka mundësi, kam tapi origjinale, hipoteka i ka të gjitha. Tapitë e vjetra, a? Po, e kam origjinale, të rujtme. Të Zogut, atë kujt e ke, të kohës Zogut? Po, të 1912-ës, 25-ës, kam veprime aty, kam veprime këtu. E kuptoj.